Përshëndetje, deshta me përgatit dorakën 3, vaj spari që jesë mi vajin, 5 lukë vaj. Tani që jesë mi qept, bismillahe. Përbisim qep. Ja qepim në ishe. Ja qesim frikën, i grekën, qesim edhe dhe erën, e kosh. Dhe lakmën në kanë ndërje. Në që lakën në përbimin dhe të bërë kasi. Qesin edhe të kufën. Qesin 5 litrë në kufë. Një plonë që një plët lirë e i përzimi. Lakën taze, lakën është e amër dhe njërë, ja qesin e dhe ujnje. Edhe është e lajmë u zi. Darka është e gati. Lakën e gati është e. Lakën tre me mesh. Lakën
Dar gaust e gati, me boft mirë. Nuk të shpijes, kam pjekun, turshi, lakën, me mish, me boft mirë. Speca turshi me buk shpijes, buka nxehtë e mira shumë e kam pregaditën turshi lakën lakën tre me mish na boft mirë na boft mirë darkat e na që edhe buka specat buk të shpijes, turshi Gjeksa, buka shtëpijës, edhe lakna me mish, me boft mirë darka.